Sit deli një violin, nga klofi saj. Ti dole nga fustani, dhe mbete lakuriqi. Edhe një qinë në onë të ndizëshin një herësh, s'to të vëtiste ersira në të dhomë, si që vëtiki. Unë isha tani, harku, i të ndosur për kuj, që duhet të luaja, mbi honet e tua. I të mërshëm qasti për notën e parë. Pastaj, simfonin, dita shkruaj, vetës, një grua. U pleksëm, pasy, si ardhja në lisë. Dhe gjaku më piksu bëverë për ndije. Si spati fatas një skenë të shohë, si luet në shtratës, një valsim të shurie. Harku, ylberit, për kryer prej zotit, nuk është si yti kur e bosh mi mua. As një orë në botë së shpikur akoma të mas, ka i sakt, sa rënkimet e tua. Asui, në rërë, nuk pije ka i shpes, sa shpënti me mua o zali në gusht, tek qajsh nga dosi kokra e shegës, dhe prejtë të të mbush me mjaltë. E me mushtë. Tani, që u zhuam, shpejt, e jeti mbledhim gjymtyrët tona shpërndarë mbi krevatës. Pashi, se bukur jashtu bë bota, se duhemi kaj shumë, se bota ka fatës.